Autoritetet ruse refuzuan të lejojnë një avion të Austrian Airlines nga Vienna dhe një nga Air France nga Parisi që të uleshin në Moskë dhe fluturimet u deshta anulloheshin, than kompanitë. Megjithëse Rusia tha se bëi fjalë për probleme teknike, veprimi duket të jetë shenjë mbështetjeje për qeverinë e Minskut. Shefi I punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, thotë se nuk e di nëse këto janë incidente të izoluara. Ishte një konfuzion I madh në trafikun ajror, por ende nuk e di nëse po bëhet fjalë për raste specifike apo është një norme përgjithshme nga autoritetet ruse për të bërë aeroplanët evropian që të përshkojnë hapësirën e Bjellorusisë. Zoti Borrell shtoi se duhet të pritej për të parë nëse ishte nevojshme të merreshin masa. Presidenti Bjellorus Aleksandër Lukashenko tha se situata është pothuajse absurde, duke I referuar mungesës së fluturimeve me Rusinë për shkak të pandemisë së koronavirusit. Mendoj se do të arrijmë një marrëveshje me presidentin Putin për këtë çështje, sepse një situatë e vështirë po na shtyn të marrim masa, tha ai duke folur për vendimin e BE-s për të mos përdorur hapësirën bjelloruse dhe mundësinë për rivendosjen e lidhjes ajrore mes Rusisë dhe Bjellorusisë. Udhëheqësi autoritar I Bjellorusisë u takua me zyrtarët e lartë rusë të premten për të kërkuar ndihmë mes përplasjeve me Bashkimin Evropian rreth devijimit të një fluturimi për të arrestuar një gazetar disident. Zoti Lukashenko takohet me Zotin Putin në rezidencën e tij të detit të zi në Soçi për bisedime mbi lidhje më të ngushta ekonomike, sipas Kremlinit. Bisedimet ishin planifikuar që para incidentit të avionit, por vinë ndërsa Perëndimi ka akuzuar Bjellorusin për pirateri për mënyrën se si u ul avioni. Rusia, një aliat e ngushtë, I ka ofruar mbështetje verbale Minskut, ndërsa hedh poshtë spekulimet se ajo ishte vetë bashkëpunëtore në incident.